të dashur miq, jena këtu me djalin më të ri të kuvendit Kosovës. E tham këta sepse jena koleg edhe kena studiu bashk. Kështu që përkush është këtu, është Mërgim Lushtaku, i cili do të na jep një mesaj për pavarësinë e Kosovës. Përshëndetje Mërgim. Ku pishe vetën të ri? Unë e komit 20 vjetë të mirijës ja mora një pëmandë. Ale falemdire shumë, mas pare, është pytje shumë me vend. Ne dim shumë mirë që populli shqiptar, sidomos populli shqiptar që ka jetu në Kosovë, ka pas sfida të jashtëzakonshme për të përballuar jetesën, duke qenë të shtypur nga një aparat shtetëror i Serbisë. Dhe sigurisht që këtu momente, neve na bojnë me reflektu dhe ma shumë se çfarë rezultatet jashtëzakonshme ka arritë populli shqiptar fal sakrificave të shumë djemve dhe të vajzave të familjeve të shëndosha, të cilët kanë sakrifikuar edhe jetën e vetë, kanë sakrifikuar edhe gjymtyrt e vetë për të qenë sot ne të lirë. Dhe sot e kemi një pavarësi fal Zotit, dhe të cilën ne, sidomos gjenerata e re, duhet të shfrytëzojmë në maksimum për të jetuar dinitetshëm dhe për të jetuar me një shpresë më të madhe për gjeneratat e ardhshme. Qysh është Kosova sot? Qysh është Mërgimi? Kosova sigurisht që e ka ende shumë punë për të bërë, ka ende shumë sfida për të tejkaluar, ka ende shumë probleme, por besoj që duke po në gjeneratën e re, e cila çdo ditë më shumë po mundohet të ngrisë kapacitetet e saj në aspektin akademik, në aspektin e profilizume në punë, besoj që do të sillen edhe fryte të ndryshme edhe dobi jo vetëm Kosovës, por edhe Ballkanit edhe Evropës, por sigurisht që ne në këtë aspekt duhet edhe më shumë të bëhet edhe nga politika, pjesës e cilës edhe jam unë, pavarësisht pse jam sot në opozit, duhet të japim kontributin që të jetuhet me dignitet në Kosovë, dhe shpresoj që kudo që shkojnë shqiptar pas liberalizimit të vizave, të kanë mundësin të krenuhen me shtetin e Kosovës, dhe sidomos të japim kontribut kudo që shkojnë, por mos të harrojnë kur shtëpinë e vetë, sepse Kosova është shtëpia vetë me qekimi. Cëllë është mesazhet për gjithë të reja, të rritë, familjes të dëshmorve, nanat, invalidëve luftës edhe gjithë institucionet edhe gjithë njerëzit, pa dallim race gjinie. Së pari, mos të harrojmë historinë, mos të harrojmë sakrificat, çfarë ka dalë dhe ka pasë popullin jonë. Pastaj të punojmë me zelë të madhë, me dinitet të madhë, për një tarë me të mirë. Faleminderit, ishte kënaqësi që ishe pjesë. Faleminderit, zoti ju rujt. Hej, zoti ja.